Mirë mëgjes, atëherë jemi sërish në ABC-n e mëgjesit. Dhe do të përmendim këtë histori, një histori fantastike, sepse kemi të bëjmë me poezinë, kemi të bëjmë me shkrimtar shqiptar dhe italian, të cilët vendosin në një edicion të vetëm të botojnë poezitë të përbashkëta me një titull për tej detit. Libri është i botuar në dy gjuhë. Kjo është arsye i kam në studio Francesca Galelo, shkrimtar, mirëmëngjes, mirëserdhë. Kam në studio Valbona Jakobën, e cila është poete dhe përkthyese. Po. Merita jote është dhe që e ke përkthyer. Po, unë që kam përkthyer librin e të dyve. Po, pra. Dhe Mikesha e të dyve. Ne kam pak punë me ty dhe Nikol Loka, i cili është poet. Mirëmëngjes Nikol, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si duken në ti poezitë tuaja, i lexon vetëm në shqip apo i lexon në italisht? Unë i lexoj kryesisht në shqip, por edhe në italisht. Po pa kërshëri njeriu ka se si duket poezia vetë sigurisht, në italisht. Krijon të njëjtën ndjesi në gjuhën italiane apo ndjesi tjetër? Po. Jo, ndjesia më e madhe është në gjuhën amtare. Padyshim. Po. Padyshim. Po, su. Megjithatë në këtë rast ke mundësi të komunikosh me një publik më të gjerë. Po. Po. Valbona, si vjen ideja për ta bërë këtë libër? Dhe përse duhet të bashkohen këta poet bashkë dhe të prezantojnë një libër të përbashkët? Unë jam gjithmonë e mendimit që projektet e mëdha lindin nga bashkëpunimi midis njerëzve të mirë, midis njerëzve që kanë këtë dëshirë të ndajnë bashkë një projekt që përmban brenda dhe atë gëzimin e njohjes së një gjuhe tjetër dhe, si të thuash, në sfond duket gjithmonë edhe një arritje e re që realizohet në bazë të një mendimi shumë të drejtë që unë po përballem me një gjuhë tjetër, unë po përballem me një mënyrë të shkruari tjetër nga jo shqiptarja, unë jam duke u përballur me një mentalitet tjetër dhe të dy, ata do të mbarin nga ne dhe unë do të marrë prej atyre. Dhe ti e ve vetën në një shkallë e cila të jep mundësin të ngjitesh, jo të rish aty ku ke qenë gjithjetën. Sepse në që ose ti mendon që një libër nuk ka rëndësi nëse nuk përkthehet, si pas mendimit tim është diçka e gabuar. Jo, pa tjetër duhet përkthehet. Por, kur flasim për poezin, poezia është pak më intime, apo jo, Francesca? Si, jo, mi... Si, ma kando si parla di poezia, la poezia, essendo un po' più intima, allora c'è qui subentra proprio questa difficoltà. Sì, perché la poesia è un qualcosa che nasce da dentro, scorre come l'acqua fresca, diciamo, da un ruscello, no? È una cosa naturale, ti viene spontanea. Non sono io come poetessa a decidere cosa scrivere, ma sono le parole che scelgono la mia bocca, le mie mani, per poter essere scritte. Quindi diciamo che la poesia, il poeta, è un essere, non voglio dire speciale, ma voglio dire particolare, che viene scelto da un sentimento particolare umano che invade l'anima e ha voglia di essere ascoltato dal mondo intero. Shumë interesante është kjo, domethënë që poeti është një qenie e veçantë, domethënë dhe poezia i vjen nga brenda, i vjen e rrjedhshme, domethënë ndoshta edhe vetë poeti nuk e di atë që i vjen për të shkruar apo. Të gjithë poetët bashkohen në këtë pikë, me këtë mendim. Nëse do pyesësh shumë poet, do thonë që mua më arrin poezia si një imazh. Unë nisem dhe nga vetë fakti që jam një poete. Edhe unë e ndjej poezinë si një dhuratë që më arrin nga lart, më zhyt në frymëzim dhe unë nuk jam më vetja ime. Kur e kam mbaruar unë një poezi dhe e rilezoj, them pse unë e pas kam shkruar. Unë që kam kaq është ndjesia. Për këtë gjithë çështje, Francesca, është shumë interesante kjo që the.
che poesia è spontanea, che la poesia è spontanea. Ma questa spontaneità della poesia non si perde in un'altra lingua? Per la spontaneità di poesia, non come negli altri? Posso tradurre la spontaneità della poesia? No, è stato chiarissimo. Sì. È stato un italiano perfetto, complimenti. Io penso che quando si parla di sentimenti umani, d'amore, di passione, di umanità, di qualsiasi cosa che nasce dal cuore, in qualsiasi lingua viene compresa. Perché quando si parla d'amore, di sentimenti, di umanità, si parla con il cuore, non con la lingua. Allora, do ta themi që kur flitet për dashurinë, kur flitet për ndjenjat, edhe kështu në të gjitha gjuhët është. Është dashuria është një gjuhë universale. Po, pra. Megjithatë, kjo është gjë që ne perceptojmë si poet, si shkrimtar, po si përkthyes do të jetë vështirë shumë. Si përkthim, njeriu mësohet me muzikalitetin e gjuhës së vet. Mësohet, veshi është mësuar me ritmin e gjuhës së vet, me tonacionet e ullet e ngritjet e zërit gjatë leximit të poezisë. Dhe ka njerëz shumë që kanë këtë aftësinë e leximit, që poi alla fin dei conti, në fund të fundit kanë të bëjmë dhe me dhuntin personale të një personi kur interpreton poezin dhe i jep forcë nga vetja. Sepse ai njëri di ku ta përdori atë forcën e të shprehurit. Nikol, në gjitha poezia është kapriqoze, apo? Sepse dhe ndjenja është kapriqoze. Po. Dhe ajo që ndjen një poet burr, për shkak se ndryshme nga që ndjen poet grua, domethënë. Dhe ti futesh në një libër ku pikërisht këto lloj ndjenjash mund të krijojnë një lloj përplasje. Po, ndjenjat mund të krijojnë edhe dy perceptime të ndryshme. Dy poetë, nga dy brigje, nga dy realitete, perceptojnë dy botë që bashkohen. Bashkohen në një, bashkohen tek deti, metafora e detit. Po, pra. Po. Perceptimi mashkullori i jetës mund të jetë pak më i vrasht, por gjithsesi është intriguos për lexuesin. Veçanërisht mendoj për lexuesin femëror, dhana sjellta. Domethënë një kombinim i dy kulturave, i dy poetëve që shkruajnë për të njëjtën tematikë, por nga këndvështrime mashkullore dhe femërore. Dhe në dy gjuhë, mendoj se e pasuron një libër. Këtu unë mendoj, megjithëse ne kemi vepruar spontanisht, kemi përzgjedhur vetë fillimisht, pastaj Valbona i ka sistemuar dhe i ka konceptuar. Unë mendoj se libri duket sigur është shkrirë, është harmonizuar. Këtu përplasja mua më duket pak. Jo, nuk e vë. Ose duhet ta qëmtosh që... Nuk e vë fare në dyshim. Aje syri jotë i lexuesit shumë të kualifikuar edhe i studiusit e dërsis e dalon. Por një lexuesi zakonshëm mund të kaloj letë nga pjesa parë tek pjesa dytë. Për shembull, bëjmë një eksperiment. Lexojmë poezi të Franceskës, e lexojmë në dy gjuhë. Dhe të shohim se si duket në dy gjuhë. Fal Zotit, ka plot që i zotrojnë të dyja gjuhët edhe kështu që mund ta kuptojnë. Poezia quhet Angel. Lexojmë variantin e parë, ta lexojmë italisht sepse është Franceskës. Angelo. Tu che sei con me da sempre, dal mio primo respiro. Tu che per primo hai udito il battere del mio cuore. Tu che veli l'anima mia, tu che il travaglio del mio cuore ascolti. Accarezzami, consolami, schiaffeggiami se necessario, ma destami da questo amaro sogno. Illumina la mia via, dammi respiro o dammi fine.
Në Shqip, e quajmë ëngjël, ti, ti që je me mua gjithmonë, ti që i pari këtë gjuhë rajën e zemrës sime, ti që vigjilon shpirtin tim, ti që mundimin e zemrës time dëgjon, ledhaton, ngushëllon, qëllon nëse të duhet, po më shkund nga kjo ëndër e keqe, më ndriço ullën, më jep frymë, o më jep fund. Komplimente, komplimente Valbons, dhe mbi gjitha urime Franceskës, ma bella poezia, ma è molto bella anche in albanese, fantastica in albanese. Sì, a me è piaciuto tanto il tono, mi sono emozionata quando, mi emoziono quando sento un mio pensiero, perché le mie poesie sono dei pensieri, letti in un'altra lingua e poi letti in albanese, mi prende veramente l'anima, è una cosa molto bella, grazie. Ti emoziono, io farei per te. Por... Sì. Poi questa poesia è particolare perché io sono molto credente e credo molto negli angeli. Ah. E, sento l'angelo custode molto vicino a me e nei momenti diciamo, di amarezzo, di tristezza, di preoccupazione o anche di gioia, perché noi abbiamo l'abitudine di chiedere aiuto all'angelo custode nel momento di preoccupazione, nel momento di bisogno, però spesso dimentichiamo invece di ringraziarlo, di darci una pacchettina sulla spalla per dire grazie che oggi ho trascorso una bella giornata con i miei amici, con la mia famiglia, con le persone che amo e che vedo che comunque la vita va avanti. Shumë interesante se Francesca është besimtare dhe pëlqen, i beson shumë ëngjëve, veçanërisht ëngjëllit mbrojtës, dhe nga njëherë ne, në rrjetën e jetës, harrojmë, që jam pikërisht prej tyre që ne i bëjmë të jetë kaq të bukur pranë familjes e kështu, dhe tek e fundit i rrajmë shpatullat që na ndihmon ky ëngjël mbrojtës për të na mbajtur. Po shkojmë në një realitet tjetër poezie, që është pikërisht poezia e Nikolës. Unë po zgjedh Maruaj Ylberin. Maruaj Ylberin, Ylberin maruaj nën sjetull, mos t'i bie shi. Buloma me një të lartë dielli me përkujdesje dhe me pak ëmbëlsi. Maruaj Ylberin, Ylberin maruaj nën vetull, mos të më vra syri i lik, fshije në syrin tënd, fshije po deshe deri sa të kthehet në lot. Maruaj Ylberin, Ylberin maruaj në zemër, ruaj ma për pak, ndaje në 7 pjesë, e më jep me të një akë, para çdo lindje dielli, një ditë e re në mëngjes. Poezia është fantastike, dhe mbi gjitha këtu, poezia ka dhe rimën, që besoj se e bën punën tënde Valbona pak më të vështirë në gjuhën italiane. Sigurisht, rima e penalizon poezin në përkthim. E penalizon, sepse ti duhet ta kërkosh, ose të pak në duhet kërkosh ritmin. Do kërkosh, po, ritmin. Mund të arrish të gjesh një fjalë të përshtatshme, po që nuk përfaqëson të njëjtin mendim. Atëherë, ta provojmë edhe të njëjtën poezi në italisht? Po. Atëherë, po ta jap ty se ti e vure re që si recitus në italisht nuk jam më i miri në qarkullim. Tienimi l'arcobaleno. Tienimi l'arcobaleno, me lo tieni sotto le braccia, non si bagni con la pioggia. Coprimilo con una macchia di sole, con cura, con tanta cura e con un po' di dolcezza. Tienimi l'arcobaleno, tienimelo sotto le sopracciglia. Non me lo uccida il malocchio, nascondilo nel tuo occhio, nascondilo se vuoi finché diventi lacrima. Tienimi l'arcobaleno, tienimilo nel cuore, tienimilo per poco, dividilo in 7 pezzi. E dammi con esso un'aurora prima di ogni alba del sole, in un nuovo giorno, una mattina. Rosh, domani, se c'è una shprehje, che mund ta përdorim në këtë rast,
në mënyrë literale, si e thotë gjuha shqipe, e ke qarë me lot, kjo është rasti më i mirë për ta thënë. Faleminderit shumë Francesca, grazie. Grazie a te, grazie per l'accoglienza. Faleminderit Valbona, rrofsh, shumë faleminderit për punën e mrekullueshme që ke bër. Faleminderit shumë dhe jeni mirë pritur. Doja të flisje pak për këtë librin tim të fundit, meqense kemi pasur të njëjtin editor. Do bëjmë një takim të dytë në një kohë tjetër. Sepse dhe koha nuk më premton. Po, në rregull, vetëm se unë nuk jetoj në Shqipëri. Në lidhjet me Skype janë të mundshme kudo. Nuk ka asnjë problemi. Fal Zotit prej teknologjisë, emisioni është zgjeruar shumë. Faleminderit edhe një herë, ju uroj gjithë mirë. Faleminderit prej teje. Pas pak Albani.